Kosovarët presin ndryshime nga zgjedhjet e 14 shkurtit, kur kanë ngelur edhe 10 ditë që ata të shprehen me vot, subjektet politike vazhdojnë të bëjnë premtime të mëdha. Ndryshime të mëdha, ndryshime të po vijnë. Megjithatë, ka të tjerë që për dy gjëra janë të sigurt, e para se zgjedhjet do të mbahen me 14 shkurt, por që konfliktet dhe mos marveshjet mes politikanve do të vazhdojnë, dhe mundësia e zgjedhjeve të tjera të parakoshme është sërish prezent. Se qashtoj se s'ka qeveri një herë. As ka pas president, as kryeministër, kështu që mas 3-4 mujve ose më pranë verë ose më vjesht ka prap zgjedhje. Jena mësu më po gëtë. Se do të ketë sërisht zgjedhje shkaku i mos pajtimit të mëdha politik në Kosovë, këtë e thonë edhe qytetarë të tjerë. Tash, presidenti është, dhëtë më zjedhë masë pori presidenti, presidenti me nominua kryeministrin edhe qeverin, kështu që zbesej që ka nëngujt me roha në ujdi edhe apet ka me po zjedhë ma zjedhë, kështu që edhe bota po qeshet me neve, po thëtë nuk jeni halo, na jemë pjekun për zjedhje, po për qeveri që do me thonë, dhëtë me konë ma unikë. Në fakt, edhe zyrtarisht, zgjedhjet e 14 shkurtit nuk do të jenë të vetmet këtë vit. Pesimizmi kosovarve edhe mund të arsytohet. Për një vit e gjysmë në Kosovë janë mbajtur zgjedhje të përgjithshme, janë ndryshuar dy qeveri, po mbahen sërish zgjedhje të parakoshme. Në fund të vitit do të mbahen zgjedhjet lokale. Në këtë situatë, institucionet kryesore të vendit funksionojnë me ushtrues detyre. Për 18 vjet që nga pavarësia në Kosovë janë mbajtur 6 palë zgjedhje parlamentare.